Shef, prit që ka ty sa të kërcënojnë, E njërë, po s'ma rrite rrogën do pare mu këtu. Varu. Ashtu, e? Ja ta shih. Ha, Po jo me duar, jo, me litar. Po me litar mbytesh e bolla. E po ik pra se se vret do të veten ti. Po, për inatin tënd do punësoj një vrasës me pagesë. Do ma japësh çik pagesën? Po më vrit një herë dhe pastaj ta jap unë. Më fal, por kam emocione se për mua kjo është hera e parë që do vras. S'ka gjë, edhe për mua në kjo është hera e parë që do vdes. Prit, më e shkrep, më lartë rrojnë dhe pak, Dhe sa? 10 vjet. S'ta man, ë? Jo, se ish mëkat. Ashtu është, dhe unë s'dua ta bëj këtë punë. As unë sa dua punën time. Po si do ja bëjmë? Nuk e di. Më falni, po e keni një zgjidhje shumë thjesht. Qa zgjidhje? Shkarkoni aplikacionin Staff dhe aty gjeni punë shumë të mira me rroga shumë të mira. Ashtu? Po, Uuu, sa punë pas ka Stafi. E gjeta punën time. Tashi do varet shefi.